Analisti Sadri Ramabaja ka folur në lidhje me situatën aktuale në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ramabaja u ndal te takimi i thirrur nga Vučić në Beograd më 5 dhe 6 maj, ku pritet të marrin pjesë përfaqësues të serbëve nga i gjithë rajoni. Analisti tha se presidenti serb mund ta përdor këtë datë të shënuar në kalendarin ortodoks për të shpallur nisjen e procesit pakthim për botën serbe. Eksperti shtoi se takimit në Beograd do t'i paraprijë një takim i bosnjakëve më 12 prill, ekzistenca e shtetit të Socilve është në rrezik. Në lidhje me Kosovën, Ramabaja sugjeroi që të mos krijohet kurrë një asociacion me kompetenca ekzekutive, të cilin Serbia mund ta përdorte si një minë me sahat për të shpërbërë Republikën e Kosovës. Veriu i Kosovës konsiderohet nga Serbia si pjesë e projektit ambicioz për botën serbe. Ndaj në këtë drejtim duhet të ketë kujdes i theksuar. Mund krijohet një asociacion i modeleve të ndryshme të bashkimit. Modeli i bashkësisë serbe në Kroaci do të ishte relativisht i pranueshëm për palën kosovare, por edhe modele të tjerë mund të zbatohen. Asesi nuk duhet toleruar që Serbia të shfrytëzonte dhe impononte një asociacion me kompetenca ekzekutive që do të shërbente si minë me sahat për Republikën e Kosovës. Tashmë takimi i paralajmëruar i datave 5 dhe 6 maj i simbiozës së jashtëzakonshme serbe të kishës ushtrisë edhe politikës do t'i paraprijë një takim tjetër i bashkësisë bosnjake i parashikuar për të mbajtur në Sarajev më 12 prill. Do të marrin një përgjigje nga elementët që ndihen të rrezikuar para së gjithash nga bosnjakët, pasi është në pikpyetje ekzistenca e Bosnjës më 5 dhe 6 maj. Presidenti Vučić do të shpallë procesin e krijimit të botës serbe si proces që po merr fill edhe që nuk mund ta ndalë askush, thot Ramabaja.